Brenda një periudhe një vjeçare, Banka Qendrore duhet të plotësojë 18 rekomandime të përcaktuara nga Kuvendi. Është miratuar nga antarët e Komisionit për Ekonominë dhe Financat draft rezoluta për vlerësimin e veprimtarisë së Bankës së Shqipërisë për vitin 2023. Gjatë fjalës së saj, deputetja e Partisë Socialiste Blerina Gjylameti listoi të gjitha rekomandimet lidhur me politikat monetare dhe stabilitetin financiar, duke u ndalur veçanërisht në antarësimin e vendit tonë në sistemin evropian të pagesave. Të monitorojnë në vazhdimësi tregun e këmbime valutore dhe të reagojnë në kohën e durë ndaj çrregullimeve potenciale në funksionimin e këtyre tregjeve. Pika e 8, prioritizoj veprimet për antarësimin sa më parë të vendit në tregun unik të pagesave në euro, si pjesë e rëndësishme e angazhimit në drejtim të procesit të integrimit evropian, që do të sjellë përfitime për ekonominë dhe të nxjerrë zhvillimin e projektit Instant Payment. Pika e 9, të vazhdoj zbatimin e masave të ndërmarrë në kuadër të pakesës së deeuroizimit si instrumente të nevojshme për zbutjen e rrezikeve potenciale që vijnë nga luhatjet e kursit të këmbimit. Ndërkohë, deputetja e Partisë Demokratike Jorida Tabaku theksoi hapësirat ekzistuese ligjore për institucionet financiare jo banka. Ne ndodhemi mbas një skandali ku një grup shumë i madh qytetarësh që akoma nuk e dim numrin se çfarë ka ndodhur, është përfshirë në ata që quhetën skandal të mikrokredive. Dhe nga analiza që bëm në këtë komision, po edhe nga dëgjesa që bëm në këtë komision, ne kuptuam që ekziston një hapësirë ligjore për sa i përket disa elementëve që lidhen me menaxhimin e situatës. Ne besoj kemi nevojë si parlament të ndërmarrim një nismë e cila mund të bëhet me një komision të veçantë, e cila mund të bëhet me një analizë të këtij komisioni për të analizuar të gjithë bazën ligjore që sot ekziston.